Të ndëruar të rishikues, mirëdita. Stadiumi i Bashkimit në Kumanov sot është një koçeri ndeshjes më të rëndësishme të futbollit në kampionatin e si vjet më të ligës së drejtë veri. Ndeshjes ndërmjet Bashkimit dhe BBK-s nga Konjarja e Mesme e Shkupit. Do të jetë këtë dueli ditë brenda këtij sezoni, ndryshe ndeshja e parë sezonit vjeçtor përfundoi me triumfin e Bashkimit në rezultat 2-0. Interesim për këtë derbi është i madh, shikues kanë ardhur nga Kumanova dhe Rrethina, por edhe nga Shkupi e Magjer. Ku është do të jetë më i mirë? Ku është do të fitojë? Kanë qenë këto pyetje që kemi mundur të shohim dhe të lexojmë në përvjetet e ndryshme sociale. Kjo është atmosfera në fillim, pak momente para se të fillojë ndeshja nga Ilirët, nga tifozët e Bashkimit dhe lojtarët për këtë veprim të tyre, për këtë gest i përshëndesin me duar trofitje. Tani ata nisën në drejtim të tifozëve më të zjarrit, të grupit të tifozëve Ilirët, të cilët gjenden në një skaj të tribunës kryesore. E sa i përket formacioneve, ju njoftojmë se Bashkimi dhe BBK-ja sot juaj me formacionet më të mira. Jeni duke parë atmosferën që do të mbretëron në tribunën kryesore të Bashkimit, më shumë se 1000 veta janë në stadion, e kjo ndeshje transmetohet direkt në televizionin e shtypit Monet dhe në portalin ton Open TV. Kush do të fitojë, Bashkimi apo BBK? Nuk e di askush, sepse edhe Bashkimi edhe BBK gjenden në krye të tabelës. Bashkimi është në pozitën e parë me 58 pikë pas 23 ndeshjeve, 3 më pak i ka BBK. Kjo ndeshje për të dy ekipet është mjaft me rëndësi për shkak se bëhet fjalë për ndeshje për titull kampioni. E në vazhdim jo njohim me formacionet. BBK me këtë përbërje në portë është Gazmendali, me nëmër 4 Karanfilovski, me nëmër 5 është Iljev, 6 Adxami, 7 Dishevat, 8 Gjerimi, 9 Livareka, 10 Ristovski, 11 Ismani, 19 Recepi dhe 20 Bakiju. Në pankin është Krasnici, Demiri Isinov, Hasani Lika, Islami dhe Cakolli. Trejneri skuadrës është Ardian Buzaku. Bashkimi në port Luka Stojkovski, pastaj është Egzon Osmani me nëmër 4, 5 Ameti, 6 Mustafi, 7 Qaili, 8 Imeri, 9 Talili, 10 Lutfiu, 11 Iseni, 14 Egzon Aziri dhe 18 Alili. Në bankin është Petkovski, pastaj Selimi, Imeri, Ahmeti, Krutaj, Alili, Sadiki dhe Bare Gjepi. Atmosferë fantastike, koha me diell, terreni është shumë i përshtatshëm për lojë. Para një muaji këtu në këtë terren Bashkimi mbolli terrenin me barë të ri dhe tani është gati për ndeshjen derbi kundër BBK-s. Gjyqtar kryesor i ndeshjes është Dejan Mladenovski, atë do të ndimojnë Gjoshevski Vlatko dhe Stefan Stojanovski, po ashtu nga kryeqyteti i vendit. Në çdo moment pritet të filloj derbi i madh, e përmenda, Bashkimi është lider 58 pikë, ndërsa BBK 3 pikë më pak. 55 pik. Kjo është fotografia e përbashkët e të dyja ekipeve që paralajmëron se ndeshja do të jetë fair dhe korrekte e në teren kush do të jetë më i miri leti shtrihet dora.
me fanellat e tyre tradicionale, ngjyrat e klubit që i ka, zi dhe gjelbër. Janë futbolistët të bashkimit, në anën tjetër, me kalcën e bardhë janë futbolistët e BVK-s. Pra, në çdo moment presim fillimin e këtij derbi të madhe të ligës së tretë. Lirisht të thoja se atmosferë e tillë nuk mbretëron as në ligën e parë të Maqedonisë. Në tribunën VIP ka mjaft personalitete të njohura të jetës politike, shoqërore, mysafir nga Federata e Futbollit të Maqedonisë e shumë e shumë të tjerë që tregon për interesimin e madhe që ka kjo ndeshje në stadiumin e bashkimit në Kumanovë. Nga qendrat të nisën futbollistët e bashkimit dhe arbitri jep shenjë për fillimin e ndeshjes. Është rivënja ansore për bashkimin për numrin 18 Alaiden Alili. Që kujtoj, ndeshja e parë në konjare të mesme të shkupit përfundoi me rezultatin 2-0 për bashkimin me golet e Erzona Sirit dhe Mërgim Lutfiut. Rivënjansore për Recepin, i cili e këtën topi në fush, dhe rëte Iliev. Karanfilovski, një topi gjatë për Bakiun. Provon Bakiu, mbron. Mbron Stojkovski, reziku i parë për portën e bashkimit. U ka nësën mësaferët për mes sëlmuesit të rëzekshëm. Gëzim Bakiu. Asiri. Bakiu dhe Mustafi aty me numër 11 ishte Rienari Seni e ndali në mënyrë të palihueshme sulmuesin e BVK-s Gzim Bakiu. Godiqe dënimi për Ristovskin. Paso topi në zonë të rëptësisë, të shojmë aty intervenon Ameti. Minuta e tretë në pjesën e parë. Fillimi jo takon mysafirëve. Të shojmë tani topi lehtësisht e portieri Stojkovski dhe ka shonë më njerë, por nuk arrin deri te Aziri ose Qajili ati ishte. Pra në vijën e sulmit është me numër 7 Qajili dhe numër 14 është e këthon Aziri. Rivënjansore për bashkimin. Edhe një rivënjansore për vendësit. Iseni shikon ndë një futbolist të lirë.
topi në drejtim të zonë Osmanit dhe portieri Ali. Lutfiu. Starti Mustafi. Të shojmë qka të regon Mladenovski. Do të ketë godit që dënimi për PVK-n. Pronë topit është kapiteni Kristian Ristovski. Sërish është lojtarë të njërës dhe palës tjetër në zonën rëptësisë dhe aty nuk arrin të kthej topin. Bojan Iljev në atë aksion edhe është lënduar, është jashtë terenit. Shpresojmë se gjithçka do të jetë në rregull me qendrëmbrojtësin e BVK-s. 0-0 është rezultati. Fillimi i derbit, minutat e para. Pritet degazhimi i Stojkovskit. Portieri të talentuar i cili erdhi në mercatën e janarit nga ekipi i Vardarit. Lutfiu për Mustafin. Osmani. Të shojmë kombinimi tyre. Alili. Tash një përpjekje e mërgjim Lutfiut nga distanca. Nuk ishte preciz dhjesha e bashkimit. Alili, është kapiten sot. Në munges të Krutaj, i cili është në pankin, Sami Alili është kapiteni bashkimit. Kompletohet përbërja e BVK-s, kthehet në lojë qendrëmbrojtësi Iljev. Gjithçka është në rregull me stoperin, me lojtarin fundor të BVK-s. Tani pritet degazhimi i portierit Gazmendali. 0-0. Tet minuta e lojë në pjesën e parë. Topi është i shpejt për Egzonazirin. Qetë në teren, qetë edhe në tribun. Ndeshin për e ndjekin edhe mjaftë kompani që merren me transmitime. Është tani fotografi dhe Redon Pichkturs. Të dy janë nga Kumanova, janë të njohur. Kanë ardhur sot me komplet përgatitje të tyre
Alili. Bishevac shkakton faul. Alili edhe njëherë për Lutfiu. Çajili. Dueli i tij i Bishevacit. Tani Imeri për Algilin. Ankohet aty një futbollist i BVK-s. Të shohim. Kartoni koç për Alaedin Alilin. Kartoni koç për Alaedin Alilin dhe tani krijohet rëmuj e panevojshme. Rëmuj e panevojshme, ndërpritet loja dhe nuk ka nevoj për ekcese. Shpresojmë dhe se gjithçka do të përfundojë ashtu si duhet. Një është e qartë. Bashkimi do të vazhdojë ndeshjen me një litar më pak. Alili është ndëshkuar me karton të kush, ndërsa në teren ka mbetur i shtrirë aty një futbollist i BVK-s. Të shohim se cili është. Më duket se Adem Axhami. Qetësohet situata, pa nevojë u kriju aty një rëmuj, një tolovi. E kanë qetësuar atë situatën. Shpresojmë se më nuk të shkojmë pamjet të tilla. Ka ju në terenat i për të qetësuar futbolistët e ti. Sakip Fetaj, një nga shtyllat kryesore të BVK-s. Person kyç, do thoja, në skuadrën e BVK-s. Të shohim tani, nuk ka nevojë, nuk ka nevojë, siç thash edhe më herët, për pamje të këtila, nuk ka nevoj për nervozizëm, sa mirë filloj ndeshje me një fotografi të përbashkët. Ndeshje që ishte një paralajmërim, se do të shohim një derbi të vërtet, një loj të bukur. Shpresojmë të vazhdoj tani. Po, Axhami është futbolist i cili është jashtë fushës, i cili u ngret, pasi në atë rëmuj mbeti i shtrirë. E tash vinë duar të rëkitit nga publiku për të vazhduar loja. Shqiptarët
do të ketë edhe karton të verdh për Ylber Alilin nga Mladenovski. Thret Axhami në lojë. Bashkimi do të vazhdoj me 10 lojtarë në fush. Minuta e 20 e pjesës së parë, por 5 minuta do të thoja kishte ndërprerje. Vazhdon loja në stadiumin e bashkimit. Osmani. Do të ketë karton të verdhë për kapitenin e BVK-s. Për Ristovskin. Pas startit në Egzon Osmanin. Lutfiu. Ameti. Çaili. Recepi. Aziri. E ka humbur topin. Intervenon Aziz Ameti. Ishte në departim aty Ismani. Është mbushur plot tribuna kryesore e stadiumit të bashkimit. Interesim i madh për këtë derbi të Ligës 3 të Veri. Skuadra e cila do të fitoj titullin e kampionit në këtë kategori do të luaj ndeshje balotazhi për të promovuar në ligën e dytë. Ameti. Bashkimi është pa Alilin, i cili para pak minutash u ndëshkua me karton të kosh direkt. Të shohim tani Osmani. Atje nuk arrin topin fakte Osmani. Aziri u mundua ta shërbej. E kemi kornerin e parë në ndeshjen e sotme. Korneri parë për bashkimin do ta ekzekutojë Egzon Aziri. Gol e shënuan si më i mirë jo vetëm i bashkimit, jo vetëm në këtë ndeshje, por edhe i ligës. Të shojmë futbolistë njërës parë dhe tjetërës në zonë të rëptësisë. Evitojnë rëzikun aty mbrojqa e BVK-s. Alili. Topi për portierin Gaz Mendali. Seni në kokë. Pakiu dhe Ameti. Aziri. Vazhdojnë me top Aziri.
nuk e del të shërbelu të fiur, tani Bakiu, Ristovski, për qerimin, një pasim. I qerimit në drejtim të Axhamit, intervenon mbrojtja e bashkimit. Dishevac. Ilijev. Faul për Mysafirët. Kapiteni Ristovski është pranë topit. Kapiteni BVK-s para pak minutash u ndëshkua me karton të verdhë. Bashkimi vazhdon të luaj me 10 lojtarë. Alili u ndëshkua me të kuq. Të shohim çka do të sjellë ky harkim i Ristovski topin në tretën e duar të portierit Stojkovski. Alili e ndërpret aksionin Ristovski. Sërish një topi gjatë në drejtim të Egzona Zirit dhe topi për portierin Gazmen Dalik. Kështu tregon arbitri Mladenovski. Rezultati është ai fillimit 0-0. Bashkimi BVK, derbi i javës së 23-të ligës së 3-të veri. Kampioni siguron ndeshjen e balotazhit për në ligën e dytë. Bashkimi është lider 58 pikë, BVK e ndjek me 3 pikë më pak, 55. Sigurisht do të ketë faul për BVK. Është ndërprer loja, një lojtar i skuadrës së udhëtuese. Ankohet aty, të shohim çka tregon Mladenovski. Goditje dënimi për BVK-n. Sërish lojtar të njerëz të palës tjetër në zonën e rreptësisë së bashkimit. Pritet krosimi. Të shohim, do të kemi korner. Po, mbetet në loj BVK. Një me një në rivënje këndore. 0-0 në gola. Krosim mjaft i mirë. Dhe të shohim aty. Nuk është i rrezikshëm me kokë. Ilijev. Mbetet 0-0. Lutfiu.
Faul për Ekzon Azirin. Ishevac dhe Iseni e fiton për një moment duelin Iseni. Bakiu loj e rrezikshme nga Hismoni, nuk arrin e Ekzon Aziri. Si pas logaritës tonë që e kemi bërë, minuta 20 duhet jetë në pjesën e parë, sepse pati disa minuta ndërprerje. Në këtë ndeshje, Vladenovski tregon godiqet e limi për Gzim Bakiun. Bakiu në minuta e parë të ndeshjes e pati një gjuhë që mjaft rrezikshme, por Stojkovski arriti ta ndalë. E ndërpreu aksionin Aziri, por topi ishte i shpejtë, përfundoi jashtë vijës anësore. Tani out për mysafirët nga fshati Konjore mes me Shkupit. Të shojë marrin aty Alili. Alili dhe Recepi, Lutfiu. Topi në drejtim të Azirit. Virohet Azirit. Tani një krasim në drejtim të Imerit, por pasron situatën e të mbrojgja e BVK-s. Osmani. Dërkën topi Imerit. Të shojmë tani këtë mundësi mbron Gazmendali. Kërcnimi par serios i bashkimit në këtë ndeshje. Azizi to për Çailin, edhe një Arimeri, krosimi ti në zonë të rëptësisë. Azizi dhe tani shkakton faul, faul dhe kartoni verde pranon Azizi se ishte faul. Vazhdon aksioni i BVK-s. Zerë më zerë në stadiumin e bashkimit në Kumanov në derbi ndeshën midis bashkimit dhe BVK-së.
Nuk është vetëm derbi i javës së 23, por edhe derbi i kampionatit. Ristovski, Iliev, Dishevac dhe Mustafi ishin. Dishevac, në duel me Ahmetin, lirohet Dishevac, provon nga distanca, mbron Stojkovski, me këmbën e majtë, gjuan rrezikshëm Dishevac, mbron Stojkovski. To për Çailin, por nuk është precizi meri. Kio në zonë të rëptësisë. O, e shpëton atë Mustafi. Ishte situatë kritike para portës së Lukas Stojkovskit. Dhe sërish ndeshë që është ndërprej rankohet aty në lëndim Mustafi. Dhe 2 minuta loj në pjesën e parë, 0-0. Tani aty është Dishevac, i cili kërkon ndihmën e stafit mjekësor të skuadrës së tij. Alili. Top për Aziz Ahmetin. Lutfiu. Se topi deri te Luka Stojkovski. Ahmetin.
që kujtoj se bashkimet e luajtë, është duke luajtur me një lejtar më pak, tani shkakton faul aty Lutfiu. Ristovski. Kam betur i shtri në fush dhe një aftun për fizioterapeutin e BVK-s në këtë periudhë të lojës. Jetë jashtë fushës Ristovski. Pasaj do të kthehet sërish, derisa të aftësohet për loj. Ndërkohë godiqet dënimi për skuadrën e BVK-s dhe topi për Stojkovskin. Kthehet në loj kapiteni Ristovski, kompletohet formacioni i BVK-s. Shojmë tani Ali para Egzon Osmanit. Rinor Hyseni. Aziz Ameti. Në përposhta gjej aty Azirin dhe topi vjen deri te ai. Kur e ka topin Aziri, aty spaku janë dy lejtarë të BVK-s. Rivënjansore për misafirët. Stojkovski. Ameti. Shohim tani Azirin, ka kaluar në krahun e djathtë. E përcjell aty. E tash kjo. Nuk i desht Axhamit. Kartoni verdh, ishte në depërtim të shpejt Egzon Aziri. Kartoni verdh për Adem Axhamin. Godiqet dënimi për bashkimin e jashtë quajtur korneri i shkurtuar. Tash të shohim çka do të sjell kjo goditje e lirë. Pran topit është Mërgim Lutfiu. Lejtarë të njerëz dhe palës tjetër në zonën e rrëptësisë së BVK-s. Lutfiu. Krosim. Të shojmë aty me të majtën Ameti, por nuk kishte rrezik për portën e Gazmendali. Mbetet 0-0 në stadiumin e bashkimit në Kumanov në derbin midis bashkimit dhe BVK-s.
atmosferë fantastike në tribunë. Ndeshje interesante në fushë. Osmani ka mbetur aty numri 7 i Shtrir, numri 7 i bashkimit. Elmedin Çaili dhe Lutfiu e dobën topin në jashtë vijës fundore. Mladenovski lejon që stafi mjekësor i bashkimit të futet në fushë dhe t'i hap ndihmën e nevojshme Çailit. 0-0 rezultatin në Kumanov në ndeshën derbi të javës së 23 e ligës së tretë veri. 35 minuta loj si pas orës son, si pas evidencës son, pati 4-5 minuta ndërprerje, pas asaj tolovije që ndodhe në fush, kur u përjashtua me karton të koç Alaedin Alili. Do të vazhdoj ndeshën. Çaili apo jo? Çaili largohet nga fusha për një çast. Bashkimi me 9 lojtarë, të shohim ato të jetë në gjendje të vazhdojnë ndeshjen. Elmedin Çaili. Duhet pas tjetër të shtrëngoj dhëmbët dhe të vazhdoj takimin. I meri për Azirin. Do të kthehet në lojë Çaili. Do të kthehet në lojë Çaili. E ndal aksionin e Babakas Hyseni. Vazhdon lojën Çaili. Bakiu, bukur e ndal topin. Por aty nuk arrin Isare Xhepi, futbollisti talentuar që erdhi në këtë merkatë të janarit te BBK. Është një nga prurjet e shumëta që ka sjell kryesia e BBK-s. Trajneri Ardian Buzaku. Armin Smajevic dhe Sakif Fetaj janë shtyllat kryesore të skuadrës së BBK-s. Fetaj është një nga persona që ka dhënë gjithçka nga vetja për BBK-n. Të shohim tani Bakiun, ka përballa Lilin. Edhe njërë Bakiu. Vazhdon aksioni i BBK-s Recepi. Thet topi deri te Iliev. Sot lojtarët e BBK-s për këtë ndeshje po flas kanë premio të më dha, pra nëse e fitojnë duelin derbi në Kumanov, lojtarët e BBK-s do të shpërblehen me premio të mira, do shta
edhe me premje të ligës së parë. Iliev. Recepi. Bisharas. Nuk e del ta kaloj Isenin. Lutfiu dhe Bisharas. Rivo një ansore për mesaferet. Që të regon arbitri. Ansore. Si pasore sonë dhe 5 minuta kanë mbetur deri në përfundim të pjesës së parë. 0 me 0. Vazhdon aksioni i mesaferve. Stojkovski. Edhe njerë intervenon mirë. Ameti. Rive një ansore tani për bashkimin. Ameti. Se tobe deri te Stojkovski e ka kaluar fushën, tani ka mund tjetë rëzde Kristovski të gjuaj direkt. Është Livareka, lirohet Livareka, bukur, rasti mirë, e Hesmanit mbron Stojkovski. Halili e ka humbër topin. Të shohim tani një goditje e fortë. Goditje e fortë e qerimit. Nuk ishte preciz. Nuk pëngutët portieri i bashkimit. Qasët e fundit në pjesën e par. 0 me 0. Vendësit me 10 lejtarë në fushë, sepse aty ka minuta 10, Alaedin Halili ndëshkua me karton të kuqë. Halili. Të shohim tani në qendër të fushës. Një lejtari bashkimit ka mbetur i shtrirë. Më thoshte Mërgim Lutfiu. Po. E tash kjo ndërprerje është një mundësi e mirë për futbolistët e njerëz dhe palës tjetër që të freskohen me ujë. Këtu është edhe Ylbena Lili për forcimi i fundit i bashkimit, por ai nuk ka të drejtë loje. Nga javë e ashme mund të aktivizohet në përbërjen e bashkimit, është handicap i madh, mungesa ose mos aktivizimi i tij, por bashkimi ka këtu edhe një mungesë tjetër, kapitenin Jashari, i cili nuk është në përbërje. I nevojite i Jashari bashkimit sot në këtë derbi, sepse Jashari një e si lojtar luftarak, vrapus, motivus, dhe do të ndihmon të bashkimin shumë në këtë derbi. Por ai është në Zvicër dhe ndeshjen po e ndjek live në Open TV. Rivo një ansore për
bashkimin, kapitenia Lili do ta kthej topin në fush. Ameti e kthen për Stojkovskin. Si pas orës thonë, këtu duhet të përfundojnë këtë momente e pjesa e pare ndeshës, por për shkak të ndërprerjes që ndodhi, tani vetëm Mladenovski e di se sa mund të vazhdoj ose sa do të pjesa e parë. Të shohim tani intervenimin e Stojkovskit. Çfar portieri guximtar Stojkovski. Edhe në këtë moment Mladenovski e fshin për përfundimin e pjesës së parë. 0-0 në derbin e javës së 23-të, Bashkimi BVK. Pas pauzës prej 15 minutash do të kthehemi me transmetim direkt në ndeshje. E tash në këto momente do të pasoj një dhuratë simbolike nga Sakip Fetaj, nga njëri nga personalitetet kryesore të BVK-s, një dhuratë simbolike për komentatorin e juaj.